Ja, ja. Në thirën të i feste kalova limitin. Piva një qumë se se disha ku ishim. Ata mvunën një bitën e nela si splifin. Flow in the heart is a cop dhe t'ky tipin. Ti shku një tekst pas ke lidhje me stilin. Nuk e ban kur ti si one dhe tripin. Jo për mumbur po kom qenë për filimit. E disha që shumë i vështiro filimi. Se koro nuk jam i këti filmi. Yeah. Akull krejt si bord dimri. Yeah. Se zemrën ma thevi besimi. Unë du vetëm njerës që janë really. Young AM Future, Lindy, ju s'keni shanset do t'me kap kët stilin. Jam t'ja oprun kët flow që se dini edhe vetës ta me i kam bot dis. Kur mu zemra mi shte bashu m'pis. Gabova se isha i kris, m'bati gjvonë se t'ash kusha këtu njish. S'kam ko se t'ash rruga unis, unë e punoj si kur bletë dhe kërnkes bezdis. T'ash vera t'piris, shëndriti si blis t'u ilon me goj hapve se nuk jam dentist. Ej, t'u n'gju gja thojnë tërt, u lodha. Unë du me es low si kur ora. Ilo që ma i fort, koha. Gabime që bana im sova. Ej, sota shumë e shtrajt bota. Vec dy tena si droga. Po e se mini super trip notash. Nuk duhet mi hupa sekundat. Ej, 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 ej. Ralla, ja, ralla. Nuk duhet mi hupa sekundat. Ja, ja. Se koha është shtrajt, man. Është ekstrajt, ja. Do bruda nërmaj. Nuk duhet mi hupa sekundat.